Chinese, brother. Nëse ka një ofertë për të mirë, normalisht do ta konsideroj, por nuk kam dakord për pagesën. Me zotin Amaqi. Absolutisht, ma dhe sifteri ka qenë pengesa. Po nuk kam vjetë pullo, modra, s'merë me pulla unë. E guess what? Guess what? Tori më po story në një dhombë, të ato. Mendoj se është i varfër tregu shqiptar. Prandaj nuk funksionojnë në shqiptarët, se ne duhet të bëjmë gjitha një. Sepse në Shqipëri ka më shumë këngëtarë se ne. Nuk bërë për shumë të tajtë të përpullëtën, kush në përpullëtën? Ska një një kapë të kapë, shumë të kohë që është kërë. Shumë. Pra një skuthizëm, bashkjak. Mos më trojni mate oci bibligon vllai, sa u mund vjen me pula sa shit marike, nuk kam punë. Nuk më ka dhënë le bashortja, më thon drejt. Hola Miguel, ¿qué haces? Sí, estoy bien. Gracias. Te mando un